Koha për kulturë, shumë gjëra të bukura vinë krye qytet duke nisur që nga sot dhe do të vijojnë për ditë me radhë, tashmë që në jemi futur edhe në stinën e verës, Aulona. Sa mirë, kemi shumë kujtë. Lojla Mëftarish, si gjithmonë dhe inde dhe në studion e dita jonë, këte e për të në treguar me detajet, qëfar do të ndodhë në krye qytet dhe se si do të kenë mundësin qytetarë të argëtoan, dhe argëtimi nuk do të ndodhë. Duke filluar nga sot, në fund kemi atë koncertin kaj shumë të përfolur të Alban Skënderaj. Kemi diskutuar për të që tjetë një gjë e bukur, apo një fest. Kemi diskutuar për të prej 2 muajsh, kam përshtypim, para 2 muajsh në pranverë, kur filluan të nisnin edhe të javët e kulturës ndërkombëtare, që artistë të huaj përgatiteshin për të ardhur dhe për të performuar në Shqipëri, ndërkohë edhe një artist si Alban Skënderaj përgatitej që të cilte koncertin e ti recital të tretin në radhë, po themi, i pari ka përshtypjen motivi e të sime. Është edhe po, është para 20 vitesh. Edhe për të festuar dy dekada, si thua, ose 20 vjetorin e këngës së tij të parë, edhe pa diskutim, suksesit të tij të parë, atë që është në rrugën. Sot, kur të filloj kënga motivi e të sime, blica dhe telefonave, edhe njërzit që tunden sa majtas edhe djatas. Po sigur të themi që ajo kënga nuk do tjetë pjesë e koncert. Edhe unë që dita në pak, është si një lloj manifestimi për 20 vite si tu ashtë muzik, po nuk edhe unë isha... Po është një gjetje kjo, është diçka, do me thënë, si e... Ka dashur të festoj vërtet me motivi jetës time, po duke qënë se motivi jetës time ose... Ose shumë melankolike për koncertin e sotëm. Po, kënga është kënduar dhe interpretuar në disa versione të ndryshme në... si tuash të dyja koncertet e recitalit të Alban Skënderaj, dhe këtë radhë besoj që do t'japi më shumë rëndësi hiteve të fundit, ti 10 vjeçari që pa diskutim, edhe ndonjë ka zbuluar që do t'jenë bashkëpunëtorët e ti, do të nisë koncerti ose hyrjen për në koncert rrethorës 6-5 ditës. Kur thua bashkëpunëtorët e ti, për këtë e ke fjallë? Ka bashkëpunëtor, ka këngëtarë të ndryshëm që vinë nga repi apo hip-hopi nga ana e Kosovës. Pa diskutim nuk do të mungoj Miriam Cani, e cila është bashkëpunëtorja e ti jetës në fakt, sepse ka dëgjuar edhe është pjesë e çdo krimi të Alban Skënderaj, besoj që ka edhe numrin më të madh të bashkëpunimeve muzikore, si thua, të regjistruara deri më tani nga Alban Skënderaj me Miriam Canin, diku duhet të jenë 4 këngë ose 5 produksione të cilat vinë ata të dy së bashku. Unë e di që Miriam Cani është shpesher modeste dhe nuk do të bëhet pjesë si tu ashe një koncerti që është ekskluzivisht i Alban Skënderaj. Me gjitha të, Albani është gjithmona i artisti që nuk është vetë në skenë, sëpse pa diskutim, motiv për të është edhe familja, si që tha edhe në, si tu ashe në komunikatën për shtypë, apo në konferensën për shtypë, që ishte vetëm një ditë më parë për ndarë disa nga detajet interesante të këti koncerti. Qëfar detaj është kanë zirë, Lujra? Duhet të them, ja, për shumë në pamë të një pamit koncerti që gjithmonë ka që një shoqëruar të që ka bërë më përpara, shoqëruar me orkestër. Do tjetë e tilë, pra kemi gjithmonë parasysh Errol Benja. Do tjetë, pa diskutim do tjetë, por performansët, sigurisht që do ndryshojnë pak më shumë edhe për shkak të ambientit. Jemi mësuar që e kemi par Alban Skënderaj njëherë në Palatin e Sportit dhe herë tjetër besoj në Palatin e Kongreseve, tashmë në stadiumin. Ka pritur për gati një vit që të testoheshin edhe koncertet e tjera brënda stadiumit e Errol Benja dhe se si mund të kohon. Pa diskutim, pasaj ka qënë Katedralja e Parisit e cila ka ardhur në stadiumin Errol Benja. Pa diskutim që ka pasur disa koncertet të cilat i kanë treguar se si mund të funksionoj dhe se si mund të bëhet që mirë. Detaje artistike interesante do tjetë ndryqimi, skenografia shumë pak kemi mundur të zbulojmë prej skenografis, po pjese ndryqimit edhe e festës e atmosferës, do t'jem pa diskutim publiku. Kjo ishte një nga kërfjallat që kishte vënë situash në qëndër vëmëndjes Alban Skënderaj, do t'jetë me një skene cila do t'jetë në mes, në mënyrë që t'ketë mundësi të sho edhe të funksionoj të këndoj dhe të kërsej. Publiku do t'vi 360 gradë dhe të qarë me këndarin dhe pa diskutim që do t'ketë mundësi që
të ketë hapësirën e vetë dhe për të kërcyer dhe për të ulur. Edhe për shkak të biletave të shumta, janë vendosur kanë dalë tej kapaciteteve për të shtuar disa vende, por sigurisht pa prekur dhe pa cënuar, si thua, mundësinë, sigurinë e tjetrit, po në një farë mënyre edhe pa cënuar dëshirën për të kërcyer, se ashtu sikurse do ketë këngë për të qarë, premton të produksionit, do ketë edhe këngë të cilat do të na bëjnë që të kërcejmë. Kështu që përveç asaj ulses, pa diskutim do të kenë publiku do të ketë mundësi edhe të kërcejnë në ambientin përreth. Interesante është fakti që secili prej publikut do të ketë një bëzlyk i cili në fakt është i lidhur me regjin dhe me ndërçimin për të programuar në një farë mënyre lëvizjet e publikut bashkë me ritmin e muzikës. Unë besoj që e kam parë tek Lady Gaga në këtë Super Bowl, spektaklin e madh në 15 minutën e madh, këtë lloj spektakli të dritave dhe ka qenë shumë interesant. E përdor gjatë gjithkohës, kjo do të jetë një nga risit në këtë koncert, një detaj të cilën ndanë artistët edhe ekipi, pa diskutim, po kryefjala ka qenë publiku, sepse realisht edhe Alban Skëndera e pranon që në 20 vite përkushtim ndaj muzikës edhe motiv që gjen brenda notave muzikore, pa diskutim është edhe publiku. Shumë mirë. Kështu që publiku do të ketë bukur, sigurisht do të dëgjojmë të flitet shumë për këtë. Pa diskutim, unë besoj se pëlqyria shumë e madhe. Ashtu sikurse kemi folur edhe për artistë të tjerë që kanë ardhur, ndërkombëtare dhe që pritet të vinë në Tiranë. Sepse kemi, po do na tregosh sepse kemi dhe jam në kulturës italiane.